Vajta në Stamboll për të bërë pazar. Për kujtim të blej një vazo balte. Paqe dhe selam, usta Poçar. Vazon më të mirë po e pate. Paqe dhe selam, usta Poçar. Vazoja nga dora shkau e ra dhe m'u bë 25 copë. Me erdhi rrotull deti Marmara dhe m'u hap dyqani turk si gropë. Me erdhi rrotull deti Marmara. Pa më shau Poçari keq turqisht, unë e shava shqip, e më në tirash. Për çudi, Poçari nuk u ligsht. Veç dy lot në sytë e kuq i pash, për çudi, Poçari nuk u ligsht. Mos u çmend ky turk, ky mysliman, unë e shaj, ai me dorë në qafë, poçe tjetër mori në dyqan dhe më tha, më shaj për besë prapë. Poçe tjetër mori në dyqan. Sherretiu si unë. Jam shqiptar. Shqip vëlla, t'i sham dhe njëherë, fjala shqipe nuk blihet në pazar, në dyqan kam vjete që nuk e kam ndjerë, e fjala shqipe nuk blihet në pazar. Ikën nga dyqani burra e gra, unë dhe një poçare tjetër s'kishte, vazot mbushte deti Marmara, vazove poçari shqip u fliste.